Në një kohë kur ritmi i jetës bëhet gjithnjë më i shpejt, historia e Fatime Pecës vjen si një dëshmi e rrallë e jetëgjatësisë, forcës dhe dashurisë për jetën. E moshuara, e cila pritet të mbush 103 vjeç në muajin qershor, vazhdon të jetë aktive dhe në gjendje të mirë shëndetësore. Edhe pse në moshë të thyer, Fatimia nuk I ndahet rutinës së saj të përditshme. Ajo kujdeset për punët e vogla të shtëpisë, ushqen shpendët, duke ruajtur një mënyrë jetese të thjeshtë, por të shëndetshme. Sot, ushqen pulat, Pulat, për një I ka bërë ty I kekë, në unë të haj. Për në punë të maja të haj, jo. Kujdesi për veten dhe zakonet e ershme, duke se kanë qenë çelësi I jetëgjatësisë së saj, edhe sot, kafja mbetet një pjesë e pandar e ditës së Fatimes. Pranë saj qëndron gjithmonë djali, shoqiri, I cili tashmë po I afrohet të 80-tave. Ai tregon se nëna e tij ka qenë gjithmonë shtylla e familjes, duke përballuar sfida të shumta gjatë gjithë jetës. Nona me datën 25 qershor bën 103 vjet. Kale me 23 I 5 qershor, me 23 qershor, me 25 bën fiks 103 vjet. Se këtë në kjo ka rrit 3 poljetima. Gjatë kohës vetë, 3 poljetima. Të motrës, një, motrës vetë. I vdish motrë I ka rrit kjo. I rriti fmi. Po, një kushërinit, a u bondi, të majtë që 37 vjetë. Të rritë shkëtë për me të tëmë ditë në lume, për 1 kile drisë. Në shot, me mërë 1 kile drisë me rritë vitë. Jeta e saj ka qenë mbushur me sakrifica. Në vitin 1979, Fatimia përfitoi pensionin e pleqërisë, që në atë kohë ishte vetëm 110 lekë të reja në muaj. Që nga dalë në 79. 79 nga dalë në sërë. Që shohë 79 se dalë. E ka pas dashti 1.100 lekë, dashti 101 lekë. 100 lekë vjetra? Po 1.000 lekë vjetra. 1.000 lekë vjetra? 1.000 lekë vjetra. Pensioni? Ha, të në dashti 1.000, dashti 100. Po sot, sa? Sot e ka 100.000. Familja vjen nga fshati Arës I Kuksit, një zonë dikur e njohur për natyrën dhe prodhimet bujqësore. Sot, sipas familjarëve, ai fshat është braktisur për shkak të mungesës së infrastrukturës dhe investimeve. O veni shumë I zëgjuhë se s'ka u maqina ashtu se ven më të postë, s'ka konë. Fshati ju I veni... Arës, shati jo në I thënë Arës, bashlegja ku kim dërnun, Arës. Arën e kim pas një regjistër. Arësa është 60 hektarë tokë, kemi konë 67 shpita e të asni. Prej më shumë se 3 dekadash, Fatime Peca jeton pranë 5 helmësit në Tiranë, e rrethuar nga familja e saj, një shembull I rrallë I forcës, përkushtimit dhe jetëgjatësisë që vazhdon të frymëzojë çdo brez.